Në qytetin e Shkodrës, një ndër problemet që mund të kategorizohet si tepër shqetësues, sidomos për shoferët, janë vend parkimet. Mungesa atyre është kthyer në makth për shoferët, të cilët shpeshherë ndëshkohen nga xhobat e policisë rrugore, sepse nuk dinë se ku të parkojnë mjetin e tyre, qoftë edhe përpara ambientit të biznesit që ushtrojnë, apo edhe përpara shtëpive të tyre. Fakti që është rritur numri i mjeteve që lëvizin në qytet, ka bërë që parkingjet jo publike të lulzojnë gjithandej dhe duart që të drejtohen për të marrë një pagesë për parkimin janë kudo më të shumta. Në çdo zonë tashmë duhet të paguash, duke kthyer kështu në një biznes mjaft fitimprurës për pronaret e parkingjeve. Për këtë shoferët detyrohen që të parkojnë makinat në rastet më të mëdha nëpër parkingje private. Nga një vëzhgim i shkurtër që Star Plus bëri në disa akse të Shkodrës, vërehet se të gjitha rrugët janë të zëna me automjete, ndërkohë nuk ka mbetur rrugë në Shkodër që parkingjet publike të mos zaptohen nga ata që tregtojnë makina. Në disa pika kyçe të Shkodrës ka ende makina të parkuara pa i lëvizur për muaj me radhë. Policia çarkullimit rrugor dhe ajo bashkiake për gabimin më të vogël të drejtuesve të mjeteve apo për parkim të gabuar, jo vetëm që i ndëshkojnë këta drejtues, por makinën ua dërgojnë në komisariat. Hapësirat e pushtuara nga makinat e parkuara vend e pa vend kanë pasojë dhe sjellin zemërim tek kalimtarët e thjeshtë. Atyre u duhet të ecin në rrugë, pasi trotuaret e disa prej zonave më të populluara të Shkodrës janë uzurpuar nga makinat.